Shkëmbimi tregtar në mes Maqedonisë së Veriut dhe Kinës shënon rritje, por si dhe çka ndikojnë në këtë rritje. Të dhënat e Endit Shtetror për Statistikë tregojnë se kemi pasur një rritje të vazhdueshme të importit nga Kina. Për shembull, në vitin 1990 kemi pasur 21 milion dollar import nga Kina, ndërsa 8 vitet e ardhshme kemi pasur një ulje të vazhdueshme të importit nga Kina. Nga vitin 1999 deri në vitin 2008, importi nga Kina arriti në 316 milion dolar, ndërsa në vitin 2019 importi nga Kina kaloi në 525 milion dolar dhe në vitin 2020 522 milion dolar import nga Kina. Edhe udhëheci i sektorit për bashkëpunim tregtar ndërkombëtar nga Ministria e Ekonomisë Ilir Shabani thosë se Kina u bë partneri i katërt i Maqedonisë së Veriut duke u rënditur pas Gjermanisë, Mbretërisë së Bashkuar, Irlandës dhe Serbisë. Statistikat që ka Maqedonia veriore me për tregtinë jashtme me Kinën tregojnë se në 2020 tregtia është dikundi 664 milion euro, pe cilat 522.55 milion euro është importi, e në eksporti është 141.38 milion euro. Dhe me fanë me këto shifra, Kina u bë partneri i katërt i Maqedonisë me bot, pas Gjermanisë, pas Mbretërisë së Bashkuar e Britanisë së Madhe, ve Irlandës, ve Serbisë, cilat si cili vit janë tre partnerat më të mëdha e Maqedonisë. Kina deri tash ishte partneri i shtatë, po si mjet se me Kinën ala kemi në 2020 rritje, me shtetat qera shumicën kemi zbritje si vep situatës me COVID-in. Importi i lartë nga Kina është indikatori që tregon se sa kemi kapacitet ne si shtet të importojmë maldra nga shtetet tjera të zhvilluara të rajonit, vlerësojnë nga Oda Ekonomike e Maqedonisë Veri Perëndimore. Vlera e lartë e importuare maldrave nga Kina është indikatori edhe një punës tjetër që në fakt ajo tregon se sa kemi kapacitetet ne si shtet të importojmë maldra nga shtetet tjera të zhvilluara të Evropës apo rajonit. Mirë, po kjo nuk do të thotë që çdo gjë që importohet nga Kina ka cilësi të ulët ose cilësi të ulët. Maqedonia e Veriut nga Republika Popullore e Kinës më së shumti importon pajisje teknologjike dhe teknikës së bardhë, por nuk mungojnë as edhe produktet për anëvisri.